Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Kush e kishte imagjinuar se me pudrën e bebes mund të bëni këto mrekullira? Ju nuk e dini se sa gjëra mund të bëj një pudër e vetë me bebesh, përveç se të qetësoj dhe të zbus lëkurën e bebit tuaj. Bijuteri të bëra nyje. Mos u mbisni kohë duke u munduar të zgjidhni ato nyje të bezdishme. Spërkateni me pak pudër dhe ndajni mendimin e një gjilpëre. Mobilje të cilat të zën myk. Mbajni sirtarët ose dollapët tuaj të pastër dhe të freskët duke i spërkatur me pak pudër bebesh. Kjo shërben sidomos për mobiljet antike që kanë erëra karakteristike. Flokë të yndyrshme. Pjesa më e madhe e shampove të thata kanë në përbërjen e tyre nisështe, prandaj edhe pudra jep të njëjtin efekt. Hidhni pak pudër në pëllëmbën e dorës dhe masazhoni në flokë për të përthithur i ndyrën e tepërt. Për një krevat të freskët, të shtrish në një krevat të nxehtë gjatë verës vetëm gjumë relaksues nuk nënkupton. Spërkatni pak pudër në çarçafët tuaj që të thithë djersën dhe t'ju mbaj të freskët. Një familje milingonash. Mbajni milingonat jashtë kuzhinës duke hedhur pudër në vendet ku ato dalin. Milingonat e urrejnë erën e pudrës. Njollat e vajit. Hidhni pudër mbi njollat e vajit përpara se t'i fusni rrobat në lavatriçe. Parketet të zhurmshme. Hidhni sot bukën mbi parketet që bëjnë zhurmë kur ecni dhe shtypeni atë në hapësirët e vogla boshe për të ndaluar zhurmën. Për çerpik voluminoz. Blogeret e bukurisë betohen mbi këtë marifet. Gjatë aplikimit të maskarës, spërkatini me kujdes çerpikët me pak pudër dhe vazhdoni aplikimin si normalisht. Do të shihni çfarë volumi do të kenë çerpikët në fund. Këmbë të dyrstitura. Spërkatni pudër brenda këpucëve për të mbajtur këmbët e thata dhe erat e këqija larg. Pudra e bebes që në emër të kushtëzon duke na bërë të mendojmë se përdoret vetëm për bebet, por a e dini se ky pluhur magjik mund të përdoret për shumë truke në jetën e përditshme për të bërë më shumë gjëra të tjera. Kur të mësoni të gjitha mënyrat e përdorimit se si mund ta përdorni pudrën dhe të përfitoni prej saj, keni apo jo një bebe në shtëpi, ky produkt nuk do t'ju mungoj më. Përdoreni si shampo të thatë, përdoreni këtë truk kur flokët tuaj janë me vaj dhe të yndyrshëm dhe nuk keni kohë për një dush. Pluhurosni flokët me këtë përzierje një deri në të katërtën e një gote të vogël, pudër dhe një të katërtën të një gote me sot buke. Masazhoni leht skalpin dhe më pas krijeni flokët me kërër. Flokët nuk do të jenë më të vajosura. Deodorant. Pluhurosja e këmbëve apo e këpucëve me pudër bebe për të parandaluar djersitjen dhe aromat e pakëndshme. Ushton volumin çerpikëve. Përpara se të lyeni çerpikët tuaj me rimel, lyeni ata me pudër. Kjo do t'u jap çerpikëve tuaj volum. Shthurja e bijuterive. Nëse një varse ju është ngatërruar me bijuterit e tjera dhe nuk i shthurni dot, hidhni pak pluhur pudre dhe do e keni më të lehtë. Heq i ndyrën nga rrobat. Për të hequr njollat e yndyrës, hidhni pak pudër dhe ushtroni presion derisa njolla të thahet.
Rifreskoni çarçafët duke i pudrosur. Kjo do t'ju jap një aromë të këndshme dhe freskinë munguar. Shkëlqen veshjet e lëkurës, zbut gëzofin e kafshëve. Hidhni pak pudër dhe masazhoni lehtë gëzofin e kafshëve tuaja. Është rëndësishme që të mos t'ja hidhni në sy dhe në hundë. Përpara se të depiloheni, pudrosni lëkurën. Kjo e bën procesin e depilimit më pak të dhimbshëm. Dhe lëkurën tuaj e lë më të butë dhe shumë më pak të irrituar nga zakonisht. Përdoreni pudrën e bebes për këto gjëra që nuk i keni ditur më parë. Nëse keni menduar deri tani se pudra e bebes është vetëm për bebet dhe për këmbët që djersiten, e keni gabim. Pudra ka edhe disa përdorime të tjera efektive, një lloj si në dy rastet e para që nuk i keni konsideruar deri më sot. Pudrën e bebit mund ta përdorni jo vetëm për foshnja dhe për këmbët e djersitura, por edhe për një sër funksionesh të tjera. Përdorimet e saj. Për depilim, pudra e bebes lehtëson lëkurën pas depilimit dhe heqë dyllin e mbetur në të. Ndihmon në neutralizimin e aromave të pakëndshme. Përhapeni në pjesën e shtëpis ku dëshironi dhe lini të thajt, më pas i që një atë me fshes korendi. Mbajni larg milingonat, duket sikur milingonat nuk janë tifos të mëdhenj të pudrës së bebes. Kjo do t'ju ndihmoj sidomos kur dilni në një piknik, thjesht përkatni një rreth pluhur për fëmijët në ambientin tuaj ku ju po qëndroni dhe në këtë mënyrë milingonat nuk do t'ju afrohen në asnjë moment. As fëmijëve tuaj dhe as ushqimit tuaj duke mos patur nevojë të largoni ndonjë nga ato milingonat e bezdishme. Rifreskoni lëkurën tuaj. Pudra e bebes është një pasdite e shkëlqyeshme si për burrat ashtu edhe për gratë. Pas ruajtjes aplikoni disa pluhur në lëkurën tuaj për të shmangur acarimin. Kjo është veçanërisht e dobishme për njerëzit me lëkurë të ndjeshme, të cilët prirën të kenë gunga. Është e lirë dhe e bën punën aq mirë sa edhe një profesionist. Përdoreni si shampo për kafshët. Shumica prej nesh kemi parë se si pudra e bebes mund të përdoret si shampo e thatë nga njerëzit dhe ky pluhur mahnitës mund të përdoret gjithashtu si shampo edhe për kafshët. Pasi të luani gjatë gjithë ditës, qeni juaj mund të ketë marrë një erë të shpifur. Për ta hequr qafe, thjesht fërkoni pak pudër në leshin e tyre. Lëreni për disa minuta para se ta fërkoni. Kjo do t'i bëj qimet të duken kaq të freskëta dhe kaq të pastra. Zhdukni aromat e këqija nga këpucët. Kur vishen shumë, këpucët kanë tendencën të kenë erë të keqe, sepse këmbët vazhdimisht djersiten. Për të hequr qafe, erën e rëndë, spërkat një pak pluhur magjik, brënda këpucëve tuaja gjatë natës dhe kur zgjoheni, hiqeni përpara se të dilni. Ndërsa pluhuri thith lagështin do të eliminoj çdo aromë të keqe nga këpucët tuaja. Shërben gjithashtu edhe për çerpik më të gjatë. Nëse doni që të keni çerpik më të gjatë dhe voluminos, aplikoheni me anë të një pambuku apo furçe e pak pudër bebi dhe do shihni ndryshimin në fare pak kohë. Mirë po para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë të këshilloni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj
në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.